Të ndritshme qoftë, ne bëleni të llafe. Meti jo më rëpshu. Po, ti e kem aty afër. Dhe. Të më të më vajnë. Koftë origjinale, bio. Po pse s'ke ullë sa të kosin? Sa kom, a që i ka bërë tash? Bosi me qofte. Nuk i ka ly o çeki, nuk i ka ly thoj të vllai, po ka ly flokët, ka harru me vënë dorezhdat. Edhe i kanë ngel boja tani i hikën ajo, po si i ka ly. Di ka. Ajo do. Kush? Serena, Serena, fude ashtu. Ku është Serena? Duke unë për Cardi B of Albania. Po Serena, do ta bësh një bashkëpunim me Grizzly. Po i kom thonë, o burr, bje Kristina, atje i kom thonë, hajde të bëj njeri, të bëj me famë, me videoklip, e, bo mu kot si e vështirë, jo po unë jam Serena. Rri aty, vllai, prit, se do vinë ca spanjolle do kënojnë muzikë. Ti do rish do presish aty, në koncerti, do shofësh nga mbrapa. Do që këto s'kujtojnë se s'do shpërtej. Jo, me, ju, Do dali tebe, do i fusim një bashkëpunim me Gletën, aty do t'i çmenin fare me rëp shtije. Do t'i jo, këta kujtojnë se, o Serena, po s'bone bashkëpunim me këtë, ti nuk ka sukses. Po me rob shtëpia unë s'du ta prek me dorë, ai kujton se unë kam qejf. Po i ka shok nga rahat. O vlla, unë du vetëm për muzikë, për kokë plagës, për kokë nonës, o Nazar. Qa këto kujtojnë do O kujtojnë. Nazar, thot kjo, e ma men ku të kam shpullos ke Halili. O ti të rru, mo. Baca Tironës. Po o vllai, për zotin, e kishe dorën e rëndë. Mërë, qifsha modrën kjo. Nga pjellë dhe modrën me më shpullos mu me kaj. O Serena, o Kinge, do e bësh i bashkëpunim me këtë Grizzly jo? O kjo ono, ale foli qik Serenës. Ale foli qik Serenës. O Serena, do buk me qofte. Kjo ono është në pishinë të ula. O Serena, hajde hyj qik shuti, hyj qik qik këtu në dritare, ta kam qu pranove. Hyj foli qik djalit. Nuk di ajo se... Po vllai, nuk i ka ly e shok se ka 4 ditë që edhe kur ishte live, ku tu i ly live ishte edhe i ka ly duret, ka harru duret o shok. Si ku është Ka harru dorashkat me dhënë. Ku është ajo që lyet boja, çika? Si ku është boja? Se s'ka tam, nuk ka ça me të gënjy, shikoj. Po ape kom përdor vetë, që me du për mu. Po po po. Vetë. Qa? S'ka një s'kom interes, ti kom vonë ato gjona, çika, ja. La, jam artistën e bëj vetë. Po ta kthesh në mrapa vetëm syze ka, o daj, si qa është bo këtu, o shoku. Tu ka vetëm vjetë, pune, hip-hopit. Janë gjitha për hip Që legjende më vlla, si rregullim telefona që ka bërë. Vetëm qa do, do syze, qa lloj modele që do. Bravo, fort, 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 fort. Bravo, fort, fort. Kom pjesë, kom pjesë, kom pjesë, kom pjesë, kom pjesë. Con manos, con manos. Edhe dy ljetë ka kjo për gjitha. E, o të shkurti, po edhe sa do rish aty po? Ku më këtu? Po këtu do rri sonte nesër. Më do nesër më ndarë ke ikën thesh për Kevin jo. Jo, më, nesër ndarët jam këtu, pas nesër mëngjes i se, Nesër më gjesë, do me thonë dhe ditën e nesër. se data 2, 3, se në datë 5, 6 ndjej i robi im të naj. Aha, aha, okej. Do me thonë dhe nesër je aty ti. Të duhet. Pas nesër më jas ikën. Sa, 3 ditë Nazar? Këtu 2 ditë, do me thonë sot, nesër. Sot do flej edhe nesër, pas nesër më gjithë ikim në shtëpi. Ik fare? Po veç për ke onin e për me ndryshu i qik atë rutinën, a kupton? Po, jam. Se ngeli tu u zgju në shkollë, po shku në shkollë, bëj çik pishin, talli trapin. Sama ime, është i vogël akoma i në futboll, të dhe fusësh aty ty. Futboll, futboll edhe edhe mundje. Bravo. Profesionin tat. Mu se din to që Nazari ka qenë mundës. Number one për mundje. Po futboll e mundje për Allah që mos mos të po që në hape vëreksin me ato qofte të tjerë vëlla. Edhe në box, me rob shpia, dali dhe esëm kënoqën, me rob shpia. Oja, faleminderit për zemër. Po besoj ajo o shpia. Me gjiru me s'ka gjë. Vetëm për respektin, faleminderit, aja. Po në pse s'kena kështu? Këtë falja nga shumë gjashta, Tolfa. Dostot, goj falja Olfa. Në thoni me gjashta shumë. Të të zotë. Po është edhe fiktën. E mbyllim zemër. Ha? E mbyllim. Ja, dhe dy minuta. Dy minuta sa të marrë kjo. Sa shkoj ora, 6. Do vime edhe një gjysore. E dalim, hajmë në e gjo. Po çuni, aq pa çuni, s'do flejmë pishi. Adios. Jo, jo. Oh, adios. Ma të po ndarë kësjeti, a, se jemi pushime, se jemi, se je këto ditë. Po ja, më një orë, një orë gjithë ndaj për shef. Kur fleke oni, dal, ka është veni madh tur për është resort i madh. X. E, jo, ta, të më jo, të thosha për TikTok, se se kuptova, nuk del në live në darkë. Dhe si e jem për shtëpi, për qejf, për pushime. Jo, që del natën, që kemi... Po do dalë. Po që fuqet... Po gjithë natën, jo, do të një orë do rrim për shtëpi. Po gjithë natën, po që del ti apo që ku nga ora 11 deri nga ora 1 kështu dy. Po po, pra, ashtu po. Ashtu po, se fleke oni mos më zej gjumi. A u futa mrom ti? Mos të kom pa. Po ta piza, isha, isha pra mromë, isha mromë, po s'nejta shumë. Veç, ne veç shpejt. Nejta pak me Klevisin, Aha. nejta me Klevisin, pasaj Zin dole. ato plak, zin ato djau, janë zi mrom ato. E muaj vesh i muhabetit. Kush është? Po, Kush? po zi më takon këtu. Dhe ka hyrë problema i tipi. Me pën, Me që? me pën. Itali. Me peshincë? Janë zone? Po ja, do ta kapi tha, jo shok. Po pse u zonë? Po vlla nuk e mora vesh, vlla unë e mora vesh mbrapa muhabetin katër. Po ti kanë janë ngatru me llafe. Tu los. Ç'ne? Po është e madhe, po ti se paske marrë vesh, edhe unë e kuptova pak se isha notën me kozakun me çunat, me derin, me me peqincën me këto. Nuk e di vllai, unë unë i largohem pluma. Vlla, unë jam punë time, unë qa po të them që është ngatru e tu, muhabeti mro me to. Nesër të bëjnë qa duhet. Nesër edhe unë thot ta thash, zë që me ta thonë këtu. Vllai shoku është i largohet plumave, nuk du të merrem me pluma.